Kryeministri i Turqisë Recep Tayyip Erdogan mbrëmvon karitur në Bruxelles me shpresë se bisedimet për pranimin e Turqisë në BE do të kthehen në binaret e mëparshme në periudhën kur në Turqi por mbretëronte një rëmuj lidhur me reformat e kontestuara gjyqësore. Bisedimet e Erdoganit në Bruxelles paraqesin takimin e parë të tillë në 5 vitet e fundit. Por vizita e tij është nën hijen e një skandali të korrupsionit në Turqi dhe goditjes masive të qeverisë së tij ndaj zyrtarëve policor dhe gjyqësor.